Aktoria e njohur mbetet e bllokuar në Dubai pas anullimit të fluturimeve, kërkon dëshpërimisht. Aktoria indiane Sonal Chauhan, e njohur për rolin e saj në filmin Janat, ka mbetur e bllokuar në Dubai pas anullimit të papritur të fluturimeve për shkak të tensioneve në rritje në lindjen e mesme. Situata ka krijuar kaos në aeroport e rajon, duke lënë mijëra pasagjerë pa mundësi kthimi në vendet e tyre. Përmes një postimi në rrjetet sociale, ajo ju drejtua kryeministrit indian Narendra Modi dhe institucioneve shtetërore, duke kërkuar ndihmë dhe udhëzime për një kthim të sigurt në Indi. Ajo deklaroi se anullimi i fluturimeve dhe mbyllja e hapësirës ajrore ka lënë pa alternativë udhëtimi. Postimi i saj u bë shpejt viral, duke nxitur reagime të shumta nga ndjekësit. Disa shprehen shqetësim për qytetarët indian të mbetur në rajon, ndërsa të tjerë sugjeruan që aktoria të kontaktojë drejt për drejt ambasadën indiane. Ambasada e Indisë në Abu Dhabi konfirmoi se është në kontakt me autoritetet e Emirateve të Bashkuara Arabe dhe kompanitë ajrore për të ndihmuar pasagjerët e bllokuar. Sipas njoftimit zyrtar, situata po monitorohet nga afër dhe po merren masa për asistimin e udhëtarëve të prekur. Ndërkohë nuk ka ende një njoftim zyrtar për rifillimin e fluturimeve normale, ndërsa aeroporti ndërkombëtar i Dubait vazhdon të përballet me fluks të madh pasagjerësh që presin zhvillimin e radhës.